Dur, këshim 16 ore, duke lënë të nënkuptohet që nga ana e ti ishte dashuri në shikim të parë. Si ishte për ty? A ishte dashuri në shikim të parë? Dashuri në shikim të tretë ka. Jo, më desh, unë besi u tregua i zgjuar, sa i e pa që në kokën time në atë moment ishte diçka tjetër që kishte lidhje me muzikën dhe me shkollën dhe nuk isha, në atë periudhë nuk isha shumë e hapur për të pranuar diçka të re në jetën time. Ndoshta edhe prej moshës vogël, edhe pse tani është shumë normale të kesh një shok. Po. Ashtu sikur se do ta ketë dajka ime, dhe besi bëri këtë gjë në durë, u afroa si shok. Dhe avash avash i la vend vetes për të qenë bashkëshorti im. E si ishte besi në person kur jeni takuar në atë kohë, prej besit që ke parë në televizion? Po, besi s'ka ndryshu shumë, Alaudin. Besi... Autentik, e? Autentik, vetëm se i është rritë pak jo për të realizuar më shumë njetë, edhe për të parë më shumë drejt të ardhmes, dhe me thënë, nëse më përpara e jetonim jetën sot për sot, tani besi e jeton jetën sot edhe për pas shumë vitesh, për të menduar qëfar do ndodhi majkën, ku do e shkolloj majkën, janë këto pyetje që i ka çdo mashkull dhe femër kur bëhem prindër.